Ja ku e shohim është ky flamur në këtë stadium e çuditshme. Vetëm ne shqiptarët mund ta bëjmë këtë. Nga ngjyra i bie që të ketë bërë tifo për Italinë se flamuri blu dhe azur po. Ndoshta s'ka pas mundësi të tjera, atë kishte. Jo, po dyshoj, mos është ndonjë nga ose lideri i partisë Bashë ose ndonjë nga pjesëtarët, antarët sulçë se çka Albana, lideri i partisë tash atje. Shkon krahasimi me fjalë. Nuk mund të jetë, do të ishte tek Viparea, nuk mund të ishte aty. Shit, besoj që Zoti Basha është niveli lart politik, nuk është për të krahasuar me një flamur të PD-s në stadium. Edhe partitë janë si skuadra, kanë fansa dhe kanë militantë në gjithë botën, kështu që është pjesë e fansave Albana. Kjo është pjesë e fansave, janë ata që e dashurojnë në thojza ngjyrat.